Shqipëria rënditet e 83-ta nga 139 shtete e fundit në Europë në indeksin e sundimit të ligjit 2020-2021 të publikuar së fundmi. Një institut kërkimor ndërkombëtar me qendër në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Shqipëria merr 0.49 pik në rënje me 0.01 pik në raport me një vit më parë. Në krahasim me rënditjen e 2018-2019, kur ishte në vendin e 71, Shqipëria është përkeqësuar me 12 pozicione. Indeksi mat zbatimin e ligjeve në praktik përmes sondazheve me popullatën dhe pyetësorëve të kualifikuar, duke dhënë informacion origjinal që reflekton përvojën dhe perceptimin e publikut të përgjithshëm në 139 vende. Raporti thekson se zbatimi efektiv i ligjit redukon korrupsionin, lufton varfërinë dhe sëmundjet dhe i mbron njerëzit nga padrejtësitë e mëdha të vogla. Shqipëria ka pozicionimin më të keq në Europë dhe rajon, duke ja kaluar Serbisë, që deri tani renditej e fundit, Shqipëria perceptohet që ka korrupsionin më të lartë në Europë dhe rajon. Shqipëria ka bërë një përkeqësim të dukshëm edhe në treguesin e kufizimit në fushinë e qeverisë, ku renditet në vendin e 109 nga pozicioni i 79 në raportin e 2018-2019, duke u pozicionuar ka shteteve si Afganistani, Mozambiku, Uganda, Kazakistani e të tjerë. Shteti i dytë më afër Shqipërisë është Maqedonia e Veriut në vendin e 92. Ky tregues mat shkallën në të cilën ata që qeverisin janë të kufizuar nga ligji, ai mat sa i pavarur gjyqësori, sa funksionon agjencitë audituese dhe sa pavarësi kanë ato të bëjnë kontrollin ndaj qeverisë, nëse zyrtarët hetohen dhe dënohen për shkelje, nëse mediat janë të pavarura, nëse zyrtarët zgjidhen sipas rregullave të procedurave të parashikuara nga kushtetuta. Korrupsioni dhe kufizimet në fushinë e qeverisë janë dy treguesit ku Shqipëria ka renditje më negative në indeksin e fundit të zbatimit të ligjit. Me qeverisjen e hapur, vendi është në pozicionin e 82, më mirë është në tregun e të drejtave themelore dhe të rendit dhe sigurisë, ndonse me përkeqësim në pozicionin e 31, që është në 2018-2019. Për të drejtën civile, jemi në vendin e 92, për drejtësinë kriminale në vendin e 80. Tre shtetet me ecurin më të mirë në raportin e 2020-2021 ishin Danimarka, Norvegjia, Finlanda, një renditje që mbetet e pandryshuar. Tretë fundit janë Kongo, Kambodxha dhe Venezuela, edhe këta të pandryshuar në krahasim me renditjen e mëparshme.